Na pyet edhe Bruno. Për të vazhduar më pas edhe tek etapat e tjera, janë 5 etapa. Janë 5 etapa. Pra jemi, sot është ditë e hënë, është etapa e parë. Strategjia për ne është e fokusuar tek kjo ditë. Më pas është etapa e dytë, e cila do jetë përsëri starti në Tiranë në të njëjtin vend në orën 12. Të gjitha etapat në vazhdim kanë startin në orën 12. Për të shpjeguar sërish të bashku, po të marrë edhe një koment nga Bruno që e kemi edhe përfaqësuesin e ekipit të vllaznisë. Është një emocion, sidomos është turi Shqipnisi 80, ne është privilegj për ne si ekipin e Shkodrës vllaznisë që marrim pjesë në këtë tur. Dhe du mundon me bë më të mirë nëse ekip edhe du mundon me në mua ekipin kombëtar. Shkodra ka traditë biçikletat. Për sa vitesh merresh me këtë sport Bruno? Ka 10 vite që merrem me këtë sport dhe mbi 8 vite ka që kam dalë kampion Shqipërisë. Dhe shpresojm pavarësisht se gara do të jetë fort sot, shpresojm që ti marrim. Çfarë pritmërisht ke për sot? Ti marrim më të mirën e mundshme për garën se gara që pa parashikueshme, më të ndodhin shumë gjana, këna shumë rëzime, shumë alternativa gara, që nuk mund të flasim para gara, nuk ka shumë favorit. Do të njës gara, më sënë mund të shofim. Qëfar stërvitje bëmë Bruna për shumë? Ke pasur dëmtime, kush ka qënë për shumë tereni me i vështirë që ke hasur? Edhe stërvitje që ju bëni dhe sa ko ju merë stërvitja? Stërvitja jonë të që do të me kënë intensive, do të me bë për çdo ditë. Gjdo ditë bëjmë stërvitje nga 3-4 orë, një ditë një javë me këna më pushim. Pra, gjdo ditë ju i dedikoni 3-4 orë për të qënë aktiv apo për të qënë në formë? Po, qiklizmi ka këtë që do të me kënë gjithmonë aktiv në bicikletë, se po qiklizmi ka shpejë që po e lejë ditë le një javë, po e lejë javë le një mujë, e këshu më rallë. Dhe unë kam pas dëmtime, fatkeqësisht, kam pas dëmtime dhe këtë tërmë ka zonë pak si i dëmtuar. Edhe sot i dëmtuar, apo? Në këmë fazë rekuperimit, por që nuk jena... Që nuk të pengon, besoj që...